kur duhet telefonuar, zoti Brataj, pasi ka gjatë gjithë kësaj periudhe kam dëgjuar kaq shumë shqetësime, kaq shumë ankesa sa 127, edhe po ti telefonosh, nuk të ndihmon, nuk të jep asnjë përgjigje. Jo, 127 nuk të bën tamponin. Tamponin por po se njerëzit janë mësuar, e kemi thënë disa herë, atëherë po e sqaroj përsëri, nuk do të përtoj asnjëherë që njerëzit sqarohen, që qytetari që ka shenja dhe simptoma ka 4 kanale komunikimi ose mundësi pa. Për të hyrë në sistemin shëndetësor. Mjeku i familjes, që është gjatë orarit të punës gjatë ditës. Nuk është natën, nuk është të dielën. Po. Dhe të shturën pas dite. Nuk është të dielën. Është qendra shëndetësore ku ti shkon si qytetar. Ke një temperaturë, mendon se ke grip. Dhe ti më do kërkosh ndihmë, ose ke një temperaturë se mendon se ke një infeksion. Po. Ose ke infeksione rikorrente, se vuan nga sëmundje ndryshme, ose ke sëmundje zemrë, ose diçje me temperaturë, dhe në momentin që bën temperaturën, del që ty të ka ndryshuar temperatura. U bën dy, e treta, në për qytete të tjera do shkosh o te spitali bashkiak, o te spitali rajonal, ose në Tiranë do të shkosh tek spitalet e tjera. Tre, dhe katërta është 127. Në këdo nga këto institucione, por ta hyrë se qytetari do të prezantohet, çfarë bëjnë? Pacienti skedohet, dhe i dërgohet epidemiologut. Epidemiologu është pjesë e njësisë vendore, ku vëmë pjesë edhe me kësia familjes, edhe epidemiologu, edhe spitalet bashkiake dhe rajonale. Janë një strukturë më vete, janë 4 operatorë në gjithë Shqipërinë dhe operatori qëndrorë. Veç spitaleve universitare, që janë akoma, dhe qendra kombëtare, që është një institucion kombëtar. Pra, ne të gjithë i dërgojmë tek epidemiologu. Epidemiologu, në bazë të numrit të personave që janë skeduar, dhe janë referuar për tampon, bën listën, bën programin e punës me ekipet e veta dhe merr në telefon qytetarin se ne kur marrim qytetarin i marrim adresën, emër mbi emër dhe një kontakt. Po. Dhe që aty asnjë prej ne të katërve nuk ka më punë me qytetarin. Ka punë epidemiologu i cili mbasi merr tamponin ja dërgon IShP-s, IShP-ja bën analizën pozitive ose ne i kthejmë përgjigje përsëri epidemiologu. Në një rrugë gjatë, zotë Brataj. Epidemiolog, një... jo, në një pikë që përqendrohen gjithë, se është gjithë secili bën detyrën e vet. Pastaj të them dhe aspektin e dytë. Epidemiologu merr dhe i thënë përgjigje qytetarit që dole negativ ose pozitiv dhe njëkohësisht qytetari që del pozitiv ose negativ i raportohet mjekut të tij. Zotëri, doktor, pacienti juaj ka dalë, doktori e monitoron çdo ditë pacientin, ato 3-5 ditë të para, përsa i përket parametrave jetësor dhe terapisë së fillimit që është simptomatike.